Përshëndetje miq, s'pari kush ka mundësi me ma bo subscribe në YouTube, Dani_Dan_Gelli, ju respektoj shumë, faleminderit shumë, linkun e keni poshtë. Kështu që video e radhës është për këtë Duda Baloviqin. Të ngojmë se çfarë thot, ju lutem. Unë nuk e jap Kosovën dhe shqiptarëve, Dardan, maje në mend këtë. Pse mos e Kosova jote? Maje në mend. Unë nuk e jap Kosovën dhe shqiptarëve, Dardan. Po pse mos e Kosova jote? Kujna e Kosova? A është e jotja, a është e jonja? Qa po thon ti? Maje në mend këto. Maje në mend. Edhe na jemi këtu. Edhe kur je tu thot ti, ku hun shteti multietnik, qysh mendon ti, a? Qashtu se ti je parlament Qysh mendon ti, qysh mendon ti? Do me thonë na, na, e veç pak, na e di kush, kur jemi mirë na, kur është Duda Bale mirë në Kuvendi Kosovës, a e di, kur është Duda Bale mirë për secili kryeministër, nuk jam të Kur ti, ty, kryeministri ta jep komunë për boshnjak. E atë film se ke pa kur. Këtu nuk është Hashim Thaçi, as Isa Mustafa, 2013-2015, çka të lepsh me të dhonë. Jo, jo, Balovic, jo. Shkon Serbi kërkoj, po jo në Kosovë. E shkon Serbi, aty është atë japin një sen. A në Kosovë jo. A ti shkon Ramushi, po. Automatikisht ta kërkon komunë. Ato po të garantoj. A më të Albin Baba, Albin Baba që të përjasht. Krejt. Kështu që ta shko për Serbi ka ardhë. Që s'ki qa lipat. Ka fshata madhe të jetë këtu lypë diçka që s'ta kon. E, të nas ka ashtu. O kona e kon kur e kon, boti, s'ka më. Tash, në Kosovë, qeverit, dija, jo korrupsioni. Miq, respekt, faleminderit për ndëgjimin, ju përshëndes, mirë takoshën në videot e radhës.